Iliri akuzon Gilbertën që ajo ka luajtur me të kur thoshte se e pëlqente në emision, ndërsa flirtonte me dikë tjetër në program. Iliri dhe Gilberta dolën çift nga emisioni Dashuris Plus 40. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ata u pëlqyen nga publiku dhe pa diskutim dëshironin të gjithë të shihnin të dy së bashku. Por ajo që Iliri ka treguar në emision ka qenë goxha tronditse. Ai ka thënë se Gilberta ka luajtur me të dhe ndjenjat e tij. Pasi këtij i thoshte të pëlqen dhe të duan, ndërkohë flirtonte me djem dhe meshkuj të tjerë në emision. Ai ka marrë vonë vesh të gjitha gjërat që ka ndodhur dhe kjo ka qenë arsyeja e ndarjes së Gilbertës dhe Ilirit.